Mrushkues, assalamu alaikum. Javën që lanë pas me Hoxh Enes Gogën filluam një emision për pedagogjin e të dërguarit a Islam dhe në atë emision të parë folëm për rëndësim pse është e nevojshme ta njohim pedagogjin e ti. Ndërkosonte, në këtë emision të radhës me Hoxh Enes Gogën dhe të flasim për edukatën e të dërguarit al Islam, mënyrën se si u edukua ai, biografinë e tij, përzgjedhjen e tij si i dërguar. Hoxh, selam aleikum dhe mirëseardhët. Wa aleikum selam wa rahmetullah. Faleminderit, mirë se u gjete. Hoxh, fillimisht zgjedhja e profetit Muhammed nga mesi njerëzve ishte zgjedhje hyjnore. Na flisni pak për këtë. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fillimisht me lanin t'ju përshëndet juve, përshëndes gjithë shëqusit tuaj. Sikur lajmëruat në këtë cikl të emisioneve pedagogjia e të dërguarit a.s. Në këtë emision do të flasim, do të bëjmë përpjekje të shpalosim për arsye se kjo është një temë komplekse, si u edukua Muhamedi a.s. E thatë në fillim që i dërguari i Allahut Muhammedi a.s. u zgjodh nga mesi i njerëzve. Ishte dëshira Allahut fuqiplot që ai të zgjidhet nga mesi i njerëzve, për të vetëm në qëllim si kur gjithë edhe profetet tjerë, me qëllim që kur zgjidhet i dërguari i Allahut nga mesi i njerëzve, njerëzit kanë mundësi për së afërmi me pa dhe me njoft jetën e tij, me qëllim që më vonë ta kenë shëmbëlltyr dhe ta marrin yrnek atë. Këtë e vërteton edhe Kurani famlart. Për shembull e kemi kapitullin Furkan, ku Allahu fuqiplot në versetin 20 thot: "Wa ma arsalnaka qablaka min al-mursalina illa annahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fi al-aswaq." Edhe ata të cilët i dërguam para teje, ishin nga mesi i të dërguarve, nga mesi i njerëzve, të cilët ushqehenin, njerëz të rëndomt, dhe shëtitnin dhe ecnin në për tregje. Dhe në thotë, Allahu të baraka wa ta'ala, soli këtë ajet si një dëshmi se përzgjedhja e Muhammedit a.s. nuk është diçka e re, është vetëm një vazhdimësi në atë zinxhirin dhe vargun e gjatë të pejgamberve të Zotit, edhe kjo është i njëjtë sikur se ata para ti. Nga se një pjesë... A kështë hozë njerës që kundështonin, që kontestonin pse tjetë nga mesu ju në dhe të kërkonin një model më të përkryer? Sigurisht, pikrisht ishte, dhe në thotë, une edhe përmenda këtë pa. Dhe ajetin, pikrisht ishte kjo arsyja përshkak se disa nga idhujtarët e Mekës e refuzuan të dërguarin Allahot me qëfar arsyje, me arsyn se kjo është njeri si kur ne. Dhe për të qenë një profet i Zotit, për të qenë dikush i cili do të na flet në emër të Zotit, do të jetë një model tjetër, sikur e thatë ju. Prandaj Allahu fuqiplot e kundërshton këtë mendësi në kapitullin En'am, ajetin 9, Allahu fuqiplot thotë: "Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan la labasna 'alayhim ma yalbisun." Sikur ne ta zgjedhnim një engjull, një melek, dhe ta bonim atë në formë të njerëzit, atëre juve kishin me u përzi gjërat. Dhe në zotë, ata prap kishin me refuzu, mirë për tash ata do të binin në konfuzitet. Një melek i zgjedhur nga bota qilore, i personifikuar një njeri, dhe tani këtu tani do të dilnin dilemat se a është këj njeri, apo është melek. Me gjitha të, dhe në zotë, në këtë kuptim, i dërguari ynë, sallallahu aleyhi wasallam, ishte njeri i rëndomt, jetoj në mesin e njerëzve, si kur të gjithë njerëzit tjerë, ushqehej si kur ushqeheshin të gjithë njerëzit tjerë, flinte si kur flinin të gjithë njerëzit tjerë, smuhej, gëzohej, dëshprohej, të gjitha këto dhe të thot ishin pjesë e personalitetit të pejgamberit tonë Muhammedit a.s. Ndërsa, në anën tjetër, ai kërkoj për njerëzve, qaj tjetë yrnek, tjetë shëmbëltyr për njerëzit, prandaj, kjo ishte një mesaj shumë i thjesht për njerëzit, për ata cilët dëshirojnë dhe thot ta kuptojnë rolin e pejgamberit sasem. Edhe kjo ishte si kur ketë pejgamberit tjerë, të cilët linden nga nënët dhe babalartë të tyre, u rriten në mesin e popujve dhe shoqërive të tyre, dhe ajo qëfar kërkoj për tyre, është që ata ta pranojnë
dhe ta marrin si shembull dhe ti pranojnë mesazhet të cilat ai i përqonte nga Zoti i tij. Dhe përmendëm Hoxha edhe emision në kaluar se po tishte i dërguari melek, njerëzit nuk do të mund ta zbatonin këtë fe qiellore, por gjithsesi do të kërkonin diçka që do të përshtatej me nivelin e tyre. Pra të jetë një shembull nga vet ata, nga brendësia e tyre. Sigurisht, do thot Allahu te bareku ve teala e ka zgjedh njeriu që të jetë i zgjedhur i Allahut, profet, dhe i ka kurorzuar me kurorën e pejgamberisë, krejt ata pejgamber, duke fillu prej Ademit, deri të Muhammedin sallallahu alaihi sallam, i ka zgjedh pikërisht për shkak se natyra e njerëzve, natyra jonë, kërkon që të kemi sujin tonë, jo një soj tjetër. Mirë po ja që ata cilët dëshirojnë gjithë herë të refuzojnë, ata cilët gjithmonë gjenë një arsyë, për të posa pavend, pavend, ata do të thotë kanë bërë këtë refuzim me këtë mendësi të tyre. Po, Hoxh, kur jemi të përzedhja hynore e të dërguarit Alejhissalam, i dërguari Alejhissalam, Muhamedi, vjen nga një familje fisnike. Na tregoni pak për pedigren e kësaj familje. Po, do të thotë, është shumë më rëndësi edhe ky fakt që ju e përmendet, do të thotë, si kur gjithë pejgamber të Allahot, edhe i dërguari jynë Muhamedi Alejhissalam, gjeneza e ti familjare, pedigreja e ti familjare është shëmbullore. Përndryshe, po mos ishte nga një familje fisnike, atëherë do të ishte problem pranimi mesazhit të tij. Do ta kontestonin njerëz të kaluarën e tij, familjes së tij. Sigurisht. Dhe kjo është prezente edhe në kohën tonë. Vërtet. Nëse një njeri dëshiron të jetë me ndikim në shoqërinë dhe në vendin ku jeton, sigurisht se njerëzit automatikisht provojnë me lexu jetën e tij. Interesohen për pedigrin e ti familjare, për gjenezën e ti familjare. Ne jemi dëshmitar se s'pudu tani asnjë qast të humbi nga kjo emocion, mirë po jemi dëshmitar shumë herë të thirjeve nga grupe të caktuara që të hapen dosjet e njerëzve apo të mos hapen. Ndërsa, kur kemi të bajmë me të dërguarin ton sallallahu alaihi wasallam, çdo gjë dihet, çdo gjë është e hapur, nuk ka asnjë dosje e cila ka mbet e pa ditur për opinionin dhe për mbarë. Gjithçka ishte transparente. Gjithçka ishte transparente. Dhe çdo imtësi e jetës tij. Absolut, madje edhe jeta e tij private. Sallallahu alaihi wasallam. Ne e dim edhe jetën e tij private. Jetën e tij private. Prandaj nuk ka nevojë të humbtojmë ashtu siç bëhet për personalitetet publike, të njohim jetën e tyre private, të cilën e kanë të fshehtë, kuptojmë të fshehtat e tyre, por absolut i dërguari jeta dërguarit ishte gjithçka. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ishte i hapur për të gjithë. Pa marë parësish, për ata cilët e admironin, po edhe për ata cilët nuk e kanë admiru. Prandaj, po i kthejemi familjes e ti fisnike, po, dhe prijardës e ti fisnike, thët pejgamberi a.s. në hadithin, të cilën transmiton Imam Bukhariu, bo ithtu min khajri kuruni bëni Adem Karna, thët Allahu më dërgoj në shekullin më të mirë, në mesin e shekujve të bive të Ademit, hatta kuntu min al-qarni alladhi kuntu fihi, thot kam ardhur në shekullin në kohën kur Allahu e zgjodhi, do të thot zgjedhja e tij ka qen sikur e thot ai në shekullin më të mirë në mesin e shekujve të bive të Ademit. Në një transmetim tjetër tek Imam Muslimi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot Allahu e zgjodhi Kananën, do të thon një fis prej bive të Ismailit. Ismaili i biri Ibrahimit alayhissalam. Do thot pejgamberi alayhissalam në gjenezën e tij dhe në lozën e tij familjare, në kuptimin e lart, Ibrahimin alayhissalam e ka babgjësh, do thot. Do thot Allahu më zgjodhi nga Kenane. Kenanën e zgjodhi nga bite Ismailit. Pastaj vazhdon, thot i zgjodhi Kurayshitët nga Kenana. Pastaj i zgjodhi Beni Hashimet prej Kurayshitëve. Dhe mua më zgjodhi nga Beni Hashim, do të thotë është Hashimi, nga fisi Hashimi, prej fisit Quraysh, do të thotë kjo deg më e vogël e Beni Hashim që ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo përzgjedhje hynore nuk kufizohet sikur tham vetëm me profecinë e pejgamberit ton Muhammed alaihi salam, mirë po edhe të gjithë të dërguarit të tjerë, Isaja, Musaja dhe të tjerët ishin të përzgjedhur nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo përzgjedhje dhe ky standard përballë profecisë ka të bëjë me gjenezën dhe lozën
apo pedigrin familjare, si kur e thamë të gjithë pejgamberët e Allahut, po dalem kanë arë prej familjeve fisnike, pa. Musaja ka arë prej familjes Imran, Isaja a.s. ka arë prej Mërjeme, se cila ishte pikrisht prej kësaj familje bujarë dhe fisnike, dhe të thotë në këtë aspekt nuk ka mundur askush të pozicionohet si kundërshtar për balë pejgamberëve të Allahut, duke provu me shprej paknasim për balë prej ardhes dhe familjes së tyre. Dhe thot, në këtë aspekt ata kanë qenë të pafuqishëm. Dhe thot, nga se Allahu i ka zgjodh nga familjet më bujarë dhe nga familjet më fisnike. Hoq, pikrisht nga kjo që thatë, kuptuam se një njeri për qenë sa më i suksesshëm dhe më me ndikim duhet tjetë nga një familje stabile. Pra, një familje e qetë dhe stabile luan shumë rol për formimin e një personalitetit të madhë. Pa dyshim, stabiliteti familjar apo një familje e shëndosh është një faktor shumë i rëndësishëm i cili kontribon drejt për drejt në formimin e individit. Pra ndaj edhe kur kemi të bëjmë me tematikën tonë si u edukua i dërguar ju sallallahu alaihi wasallam, ai kishte fatin që të jetonte dhe të rritej në një familje të shëndosh, një familje stabile, ani pse u rrit si jetim dhe u lind pa babën e tij Abdullahun, u përkujdes jashtëzakonisht shumë me një dashuri të jashtëzakonshme babgjyshit i tij Abdul Muttalibi, pastaj edhe migja i tij po ashtu u kujdes me një dashuri dhe me një kujdes të jashtëzakonshëm për të Ebu Talibi dhe nana e tij. Do thot stabiliteti familjar. Në atë gjirë familjar ku u rrit dhe u edukua dhe u formua pejgamberi alayhissalam, pa dyshim kanë kontribuar që ai të formohet si personalitet i jashtëzakonshëm. Madje edhe shumë studime bashkohore sot në kohën tonë moderne, shumë studime bashkohore, të cilat studime ju kanë qasë aspektit edukativ dhe psiqik, kanë arë në përfundime dhe rezultatet të prekshme, se njerëzit që kanë probleme me personalitetin e tyre, kanë qregullime, kanë devijime, e kanë pa se e kaluara e tyre, dhe thotë, në moshën e tyre të hershme, si fëmi, familjeve të tyre ju ka mungu stabiliteti. Dhe ata janë formu me atë personalitet. Pra, kjo është arsyeja e një, kjo është një personaliteti arsyve të çrregullt, nëse mund ta quajmë kështu. Sigurisht, sigurisht. Do të thotë edhe shkenca në kohën tonë moderne, me studimet e saj, apo e vërtetan, sa rëndësi të madhe ka për një fëmi, që ai të rritet në një ambient të ngrohtë, familjar, me prindrit e tij, me familjen e tij, pastaj gjithë kjo ngrohtësi ndikon në formimin e tij. A ishte kjo arsyeja, Hoxh, pse i dërguari Allahut i afroi dhe i mbajti shumë pranë vetes jetimët? Sigurisht, tani e ke thonë shumë bukur, për arsye se ai e ka përjetuar, nëse mund të them, në lëkurën e tij, do thotë, çfarë do të thotë të jetosh pa baba. Dhe pikrisht mungesa e babait është zavëncu me prezencën e nanës ti, babgjyshit ti, me vonë edhe të agjës ti, mi po këtu dua ta përmendi dhe një fakt shumë të rëndësishem. Për pejgamberin ton Muhammedin a.s. është kujdes edhe Allahu të barëku wa ta'ala. Nuk ka mungu kujdesi hynor, kështu po shprehem, kujdesi hynor nga Allahu i madhërishem. Ju e dini, i kemi dy kaptina në Kur'anin famlart, kaptina duha dhe kaptina inshirah, dhe në thëtë wa duha, edhe elem në shrah le kësadre, që një piesë e madhe besimtarve ton i din këto disure dhe i ledzojnë imamet e ndëruar në namaz, këto dy kaptina të regojnë dhe sëqarojnë kujdesin e Allah të madrëshem për pejgamberin ton Muhammed Rasam. Kësha pas dëshirë të ndalë pak minuta, kalim thimë. Gjësë, është një të komentojmë. Po, wa duha wa lejli idha sëgja ma wa da'ka rabbuka wa ma kala. Allah pas i betohet në mëngjez, thotë, fillun dashakqit me provu më bo ishgënjim pejgamberin Rasam, fillun me bo propagandë se Zotë të kaharu ty. Nga se kishte momente të caktuara kur shpallja prej Allahut i ndalej pushante për një kohë të shkurtër.
Dhe Allahu Dhul Gjelal i tha pejgamberit e sam, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, nuk të ka haru zotit, mosu shqetëso, mosu dëshpram. Pastaj, Allahu Dhul Gjelal e këthen pejgamberit e sam më herët tëtë, e lem je gjithë ke jetimen thë awa, a nuk ishe ti aj fëmija i pa bab jetim, e ne u përkujdesem për ty, që ti të rritesh në ngrëhtësi, a nuk ishe ti aj i cili ishe i humbur dhe ne ty të udhëzuam, a nuk ishe ti aj i cili ishe i varfër dhe ne u përkujdesem që të ofrojmë pasuri, pastaj në kapitullin tjetër, e lem nashrah leke sadrak, wa wada'na anka wizrak, a nuk kemi ne, Allahu i thot pejgamberit e sam, a nuk kemi ne ata që ta zgjeruam gjoksin tënd. E pejgamberi e sam në misionin e tij përballej me lloj-lloj sfida, me lloj-lloj vështirësi, kundërshtime, intriga, kurthe, përsekutime, etiketime, propagandë jo korrekte. Madje kanë provuar edhe me prek edhe në nderin e familjes së tij. Në të lloj-lloj etiketime, lloj-lloj shpifje, lloj-lloj akuza të paqena. Elam nashrah laka sadrak. A nuk ishte Allahu ai i cili ja zgjeroi gjoksin pejgamberit e sam. Ti u bëj ball krejt këtyre sfidave, këtyre momenteve të vështira. O dhana anka wizrak, edhe larguam prej teje ato bara të rënda që të mos ishte kjo ky zgjerim i gjoksit dhe të mos ishte ky kujdes hynor i Allahut subhanahu wa taala, i dërguar Allah do ta kishte shumë vështirë. Pastaj pejgamberi e sam duke i pa të gjitha këto, duke i kujtu këto momente, pejgamberi e sam ngriti zërin lartë dhe fuqishëm që kujdesi për jetimin të mos mungoj. Mas parti ishte ai vet personalisht i dërguar i alayhis salam, i cili ishte te i masë i kujdesshëm me kët shtres të caktuar të shoqërisë, me hetimet, me njerëzit e varfër, me njerëzit në nevojë, me njerëzit të cilët kanë nevojë për përkrahje. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do thotë e përjetoj kët kujdes hynor nga Allahu subhanahu wa taala dhe u formua si personalitet i veçantë, i cili preki piedestalin e përsosshmërisë njerëzore. Po, hoç pikërisht tham edhe e potencuat edhe ju se për të qenë një personalitet i krijuar dhe për të bërë një personalitet i madh, duhet që ai person të vinë nga një familje stabile, e qetë, e shëndosh. Ndërkohë që vetë i dërguari Allahut, pra si se thatë edhe ju, lindi pa baba, ndërkohë që shpejt mbeti edhe pa nënën e tij, pas për të përkujdesur pastaj nga gjyshi dhe xhaxhaji i tij. A mund të shikohet kjo nga dikush si një njoll që bie në kundërshtim me këto studime, të rezultatet e këtyre studimeve, të cilat i potencuat edhe ju? Asnjëherë jo. Këtë dileme ngritet me plot të drejtë, nëse flasim përballë personalitetit të profetit, si profet e kemi tani. Këtë dilemë në fakt dhe këtë përgjigje e ka sqaru shumë bukur dietari i madh dhe i njohur i Egjiptit, i cili nuk jeton tani në mesin ton, Muhammed Ghazali, Allahu e mëshiroft, ka jetu dhe ka vepruar në shekullin e kaluar, ka qenë një prej personaliteteve më të larta të Ezherit, i cili në librin e tij Fiqhu Sira, një libër madhështor i cili libër e ka shkruar për biografinë dhe jetë shkrimin e pejgamberit Islam, thot, ndoshta ndokush mund të provoj të ngrit dilema të pa qëndrueshme pse i dërguari u rrit pa baba. Mirë, po Muhammed Ghazali, hoxha i nderuar, e jep një përgjigje shumë të thjeshtë. Thot, asnjë rëndësi nuk ka një njeri a është rrit me baba apo pa baba për me fitu kurorën e profecisë. Do të thot, kjo është zgjedhje puro hynore. Do të thot, këta njerës, si kur i dërguar ju në sallallahu alaihi wasallam, janë përzjedhur nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Po marë parasysh, a kanë pas fatin të rritën me prind, apo jo. Kjo nuk ndikon në përzjedhjen hynore për ata njerës të fatlum e të bekuar që t'jenë pejgamber të Allahu. Pra ishte në kujdesin hynor. Kjo, dhe të thot, ati i mungoj ngrëtësia e babës, pa. Mirë po a i fitoj diçka më të madhe. E fitoj kujdesin hynor të Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të vazhdojmë të flasim hoz për këtë temë, do të bëjmë një shkputje të shkurtër, pastaj rikthehemi. Ndërruar shikues, ndroni me ne, do të kthehemi pas pak çastësh. Mm-hmm.
Nderuar shikues, u rikthyem studio për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij emisioni. Me Hoxhën Enes Gogën jemi duke folur për mënyrën se si u edukua i dërguari i Allahut, pasja dhe mëshira Allahut qofshin për të. Hoxhë, tham pra se i dërguari Muhamedi alayhis salam, baba i tij vdiq akoma pa lindur, moshën rreth 6 vjeçare, ndoshta vdiq edhe nëna e tij, pastaj u edukua nga gjyshi dhe xhaxha i tij. Na flisni pak për mënyrën si u edukua ky i dërguar. Po, keni të drejtë, bukur shumë. Duhet t'i referohemi kësaj periudhe të jetës së dërguarit ton sallallahu alejhi wasallam, qysh nga fëmëria e tij. Sikur edhe ju e ceket, do të thotë lindi pa babain e tij Abdullahun. Dhe në ditët e para, vendosen nana e tij Eminja dhe babgjyshi i tij Abdul Muttalibi vendosen të dërguarin ta dërgojnë që të rritet për një periudhë caktuar në këtë kohën e gjithdhënjes, tek fisi Beni Saad, tek zonja e ndërume Halimja, dhe të rritet larg në shkretir. Dhe kjo periudhë e pejgamberit alayhis salam është interesante për arsye se e para, do të thotë, kjo gru, kjo zonjë e bekuar, e cila ishte mendesha e të dërguarit ton Halimja, ishte një grua e cila kishte një emër dhe një autoritet të jashtëzakonshëm në detyrën e saj që e krynte si mendesh. Është interesante tani që të mos zgjerohemi. Po. Nga se këtu nuk është qëllimi që ne të shpalosim atë anën historike, po ne po flasim për atë aspektin tjetër, për procesin se si u edukua i dërguari i tij. Mirë, po është interesante me përmend një moment në këtë vit kur zonja Halime kishte zbritur prej shkretirës në Mekë që të kërkon një fëmijë që t'i jap gjë. Në këtë vit kishte ngelur pa ofertë, nuk kishte ofertë, askush nuk kishte ofru fëmijë. Dhe subhanallah, vjen oferta prej babgjyshit të pejgamberit Abdul Muttalibit për nipin e tij, për Muhamedin e Zot. Po kur Halimja, kjo zonjë e bekuar, kur e kupton se kjo është pa bab, sikur hezitan. Mirë po, thot që në momentin kur e kam marrë këtë fëmijë, ende pa shku në shtëpinë e saj, thot, unë e kam pa një ndryshim, një dallim, diçka të jashtëzakonshëm. Dhe pastaj ka fillu ajo lidhja e fuqishme mes pejgamberit a.s. dhe Halimes, që tani kjo mëndesh në fakt në kuptimin fetar konsiderohet edhe nan e pejgamberit a.s. prej gjirit, nana e ti prej gjirit. Për shkak se ka ushqyer. Po, sigurisht. Kishin zjedhur familja pejgamberit, babgjyshi dhe nana e ti, kishin zjedhur që pejgamberin të dërgojnë të rritet për 2-3 vite, për 2-3 vitet e para, në shkretin për shumë arsy. E para, atje ishte ajri më i pastër. Gjuha arabe, flitej ajo gjuha e kulluar dhe e pastër arabe. Arsy tjetër ishte që këtë rritej, mos të rritej në vend të kufizum, pejgamberi kishte shtëpinë në Mekë, mirë po të rritej në shkretin, kishte mundësin që të lunë me femi, kishte mundësin që të këtë hapsirë shumë matë madhe, dhe njëherë kishte mundësinë edhe të mësoj edhe një mentalitet edhe një kulturë edhe një traditë tjetër prej asaj në Mekë. Këtu duhet të ndalem vegim të një fakt i rëndësishëm që sot në kohën moderne përmendet ky si fakt. Pa. Kur them e zgjodhen që pejgamberi sa të rritet në shkretir, në hapësira të mëdha, sikur ne sot të bëjnim një zgjedhje, po flas tani po bëj një krahasim me kohën tonë, a më mirë është të rritet një fëmijë në një banesë 100 metra katror apo të rritet diku në fshat ku ka hapësirë shumë të madhe, ku ajri është shumë më i pastër se sa në jetën e dendur në qytet, ku qetësia dhe shumë sende të mira. Sot studimet shkencore, studimet bashkëkohore tregojnë se fëmijët të cilët rriten në hapësira të kufizuara, kjo ndikon jashtëzakonisht shumë në personalitetin e tyre, për dallim prej atyre fëmijëve që rriten në hapësira. E vërtetë, ose do kjo ndodhë dhe sot, shumë fëmijë dërgohen për të kalitur në një, nëse mund të quhet, një shkollë tjetër. Pikrisht. Prandaj ishte, domethënë, një prej këto ishin ato arsyet që familja pejgamberit alajhissalam zgjodhen
prej ditëve të para, do të thotë shiqani, prej ditëve të para ata u përkujdesen që të dërguarit ton Muhammedit alayhi salatu vesselam t'i ofrohet një edukatë veçantë. Hoxh, i dërguari alayhi salam ishte vazhdimisht në kujdesin hynor. Por a mund të thuhet kështu edhe për të kaluarën e tij për periudhën para zbritjes së profecisë, para përzgjedhjes së tij si i dërguari i Allahut? Sigurisht. Po asnjë dilem, ne në kuptimin e përgjithshëm si parim themi po. Po. Mirë, po nëse kemi parasysh periudhën në momentin kur është kurorzuar me kurorën e pejgamberisë, atëherë kjo dallon, ky kujdes hynor, ky kujdes hynor dallon. Patjetër. Dhe është i veçantë. Mirë, po çën momentin kur ka ardhur në jetën e kësaj bote i dërguari ynë, ka qenë nën kujdesin hynor dhe vetë ardhja e tij është mrekulli dhe është interesante, sikur e nuhata dhe e kuptova një gjë edhe prej teje, që po dëshiron ta prekim edhe një çështje që ka të bëjë me një periudhë të veçantë të jetës së tij. Patjetër. Periudha që ka të bëjë me momentet e tij kur ai e luante edhe rolin e çobanit. Po, ishte bari. Ishte bari sallallahu alaihi wasallam. I dërguari ju sallallahu alaihi wasallam ka qenë bari në dy periudha të jetës së tij. Periudha e tij e parë është sa ishte tek fisi Beni Sa'd, tek zonja Halime, po, me fëmijët, do të thotë kishte dëshirën edhe ai të merrte pjesë me ata fëmijët e lagjës, me ata fëmijët e fshatit, që bashkangjitej barive dhe çobanëve të fisit Beni Sa'd. Ndërsa e kemi periudhën e dytë kur ishte si bari dhe si çoban, kur ishte i rritur dhe tani këtë e bën për arsye materiale, për arsye ekonomike, që ai të mos jetë bar për gjagjajin e tij. E Ebu Talibin, se tani vetëm babgjyshi i tij kishte vdekur. Dhe është interesante vegjim kjo periudhë kohore e pejgamberit alayhis salam si çoban në Mekë, në rininë e tij të hershme. Është interesante nga dietarët islam është analizuar me theks të veçantë. Dietarët islam e në veçantë me këtë tematikën tonë nga aspekti pedagogjik, po na interesant, dietarët islam kanë bë analiza të veçanta e kësaj periudhe të caktuar të pejgamberit, të jetës pejgamberit e islam, nga se në këtë periudhë ata kanë analizuar disa aspekte të veçanta të cilat pejgamberi e islam i ka përfituar. Çka kam mësuar? Po, fitojmë nga kjo periudhë e jetës së tij. Fillimisht para se të ndalemi të nxjerrim këto aspekte të cilat i ka përfituar i dërguari ynë sallallahu alajhi wasallam, dua ta përmendi edhe një fakt. Po. Të gjithë pejgamberët e Allahut kanë qenë çoban. Pa përjashtim. Nuk ishte i vetmi që ishte. Nuk ishte ky vetmi. Të tjerët para tij kështu. Prandaj, thon dietarët islam, ky fakt, po, nuk mund të jetë koincidencë. Nuk mund të jetë rastësi. Për arsye se Allahu fuqiplot i ka bërë gjithë pejgamberët e Allahut të jenë barinjë, nga se Allahu sikur ka dashur ata ti para përgatit për një leadership të madh. Nga se nuk ka lider më të madh se sa me qenë profet i Allahut, nga se profetet ishin edhe liderët e popujve të tyre. Prandaj dua tani të ndalem ti analizoj disa aspekte çka ka mësuar dhe çka ka përfituar pejgamberi sa në këtë periudhë sa ishte çoban në Mekë në rininë e tij të hershme. E para, mësimi i parë kanë thënë dietarët se nevoja për edukatën dhe përgatitja për sfidat. Do thotë zeja e bariut çobanit është një nevojë që ty të edukon. Për shkak se ka periudha të caktuara, duhet të zgjohen herët, është orari i caktuar, më shkon vend caktuar dhe është përgatitje për sfidat, është sfiduese. Patjetër. Varësisht prej kafshë, unë të them të drejtën nuk kam pas fatin me pas me ushtru këtë zeje, mirë po nga një hori të përgjithshme, është mjaft sfiduese, nga se kafshët mund të jenë, nuk janë të gjitha të urta, të buta, pastaj varet vendi ku ushtrohet kjo zeje, është vendi i madh. Ai bariu i mirë tërkohen kujdeset që ti ketë ato pranë vetit, do të thotë është një paraprgatitje për sfidë. Një çështje tjetër që ka përfituar dhe ka mësuar pejgamberi sa më është se ky është një proces edukimi i gjithëpërfshirës. Do thotë çka nuk mëson njeriu në këtë periudhë kur ai e kryen këtë punë. Është proces edukativ gjithëpërfshirës. Prandaj
Këtu tani ne mund të dalim të një pikë shumë e rëndësishme kur jemi tek aspekti pedagogjik. Nga kjo ne përfitojmë një çështje shumë e rëndësishme. Cila është ajo? Procesi edukimit duhet të jetë proces gjithëpërfshirës. Këtu madje edhe disa që merren me thirrjen islame, ndoshta edhe disa xhallar e bëjnë një gabim pa vetdije. Ndoshta shumë njerëz që merren me edukimin fetar, me edukimin e të tjerëve në aspektin fetar, ata kufizohen që ky edukim të jetë vetëm në aspektin fetar puro. Po. Kjo është gabim. Nga se procesi i edukimit do të jetë proces gjithëpërfshirës. Ne nuk duhet të provojmë të edukojmë njerëzit vetëm si ta lexojnë Kur'anin. Ne nuk duhet të provojmë të edukojmë njerëzit vetëm tua mësojmë atyre faljen e namazit, rregullat e agjerimit e kështu me radhë. Mirë, por ne në të njëjtin kohë, në këtë proces edukimi do të bëjmë përpjekje ata të edukojmë në sferën e moralit, edukatës, mirësjelljes, raportin me të tjerët, raportin me shoqërinë, raportin me shtetin, do të thotë pra të ketë një kulturë të përgjithshme. Do të thotë procesi edukimi të jetë proces gjithëpërfshirës. Mm-hmm. Këtë proces ja ka mësuar pejgamberi sa pikërisht edhe puna e tij që e ka bë si bari. Një çështje tjetër është se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam si çoban në Mekë, mm-hmm. në fakt kjo ka qenë një fazë dhe një periudhë kur ai është stërvit si një lider i ri, i cili do të jetë, prandaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do thotë ishte i përgatitur, ishte i formuar që të jetë lider dhe u ballafaqu me lloj-lloj momente. Madje në periudhën e Medinës u ballafaqu shumë herë edhe me gjendje lufte. Mirpo ai ja doli si një lider i vërtet ti pri popullit dhe besimtarëve të tij. Një moment, një aspekt tjetër çka mësoi dhe çka përfitoi pejgamberi sa ishte pavarësia e tij në aspektin material, pavarësia e tij ekonomike. Është shumë e rëndësishme njeriu të mos jetë i varur prej njerëzve. Në thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e zgjodhi kët punë që mos ti bëhet barr xhaxhait të tij, që ai ta mban vetveten e tij, po dhe ti ndihmoj xhaxhait të tij. E ne e dimë nga ndikohet pastaj hoxhë ndihma materiale ndikohet pastaj në personalitetin e tij në mendimet që do të pasoj. Pikrisht, do të thot nëse një njeri ka varësi materiale prej tjetrit, atëra ai nuk është i lirë. Në mënyrë është i obliguar të mbaj anën e atij prej të cilit po financohet. Sigurisht ndikohet. Prandaj ne edhe në kuptimet e përgjithshme fetare ne e dim se thot pejgamberi sa dora e lartë, dora e cila jep është shumë më e mirë se ajo dora e poshtë e cila kërkon. Vërtet. E ti e përmendën një fakt tjetër aspektin e ndikimit. Po. Tash për shembull edhe ata të cilët merren me mesazhin islam, ata të cilët merren me edukimin fetar që merren me të tjerët që edukojnë, është shumë e rëndësishme ata në këtë aspekt janë të pavarur. Përndryshe, atëherë ti do të navigohesh. Të tjerët navigojnë. Ngase vërtet dirigojnë. Bojnë trysni. Do thotë kjo ka qenë një aspekt tjetër. Dëshiroj edhe dy aspektet i përmendi. Cila janë ato? Aspekti i jetës së thjeshtë dhe modeste. Mm-hmm. Ato të pejgamberi e sam, kur punoj si qoban dhe barin në Meke, aj e mësoj jetën e thjesht, jetën modeste, nga se edhe i til ka qenë pejgamberi e sam, madje edhe e ka dash dhe e ka admiru jetën e thjesht, madje të gjithë njerëzit e dojnë jetën, të gjithë njerëzit e dojnë thjeshtësin, të gjithë njerëzit e urejnë mendjemalsin, megalomanin, të gjithë njerëzit e admirojnë thjeshtësin. Pikrisht ishte jeta e çobanit që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ia mësoi këtë virtyt. Edhe një element tjetër për të cilit përfitoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është se i dërguari Allahut alajhi wasallam, duke qenë çoban në Mekë, ai e mësoi qetësinë dhe butësinë. Dhe kjo është interesante, ka edhe hadith të vërtetë të cilën transmeton Imam Buhariu, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "As-sakinatu fi ahli al-ghanami." Thot ata që janë bari dhe çoban të dhenëve, ata nga dhenët përfitojnë qetësinë. Për dallim prej barive të deveve. Ata se deveja si kofsh është e zhurmshme. Po. Është më e vrashtë. Është e vrashtë dhe është e zhurmshme. Prandaj çobantë deveve janë të zhurmshëm. Për dallim prej çobanëve të dhenëve, baktive të ulta, do thot pejgamberi sa më mësoi qetësinë. Do të thotë kjo mund të jetë prej urtësive hoz pse të gjithë dërguarit ishin barinë. Sigurisht, domethënë, po asnjë dilemë, do të thotë edhe sigur e tham më herët, sigur Allahu i fuçi plot deshti me para përgatitja për një leadership të madh, nga se këta e udhëheqin njerëzimin.
Dhe këtu nuk kemi asnjë dilemë. Tani këtu mund të kemi mund unë mund të hapi debat, mund të provokoj debat. Kush e udhëheqi njerëzimin? Mirë po, nga këndi fetar, nga referencat tona nga Kurani famlart, po dhe nga librat e shpallur më herët, udhëhecësit e njerëzimit ishin pejgambert e Allahut. Patjetër, kam edhe një pyetje sa i përket të kaluarës jetës të dërguarit Alisran para profetësis. Në emision e kaluar e përmendëm se personat të cilët janë thirës, janë personalitetet mdhaja, moment që balafacohen me kundërshtimet të ndryshme del në pa një anë e rrët e tyre, cilën ne kryesisht nuk e shohim, zakonisht nuk e shohim. Dhe i dërguari Alisran ishte i ruajtur nga këto anë të errta, nga këto anë negative, nuk i kishte ato, por ishte kjo anë e ti pozitive edhe në kohën para profetësis, ishte gjithmonë kështu, do të thotë i sinqert, i qiltër, si që përshkrua të jo emision në kaluar? Allahu Akbar. Tani, po dalim tek në përmjet kësaj pytje, po. Se kam përtypin se jemi ka fundi emisionit, po. Në përmjet kësaj pytje, dëshërim të dalim tek një pik shumë rëndësishme, zotit që përbleft që e hape këtë pytje. Po dalim tek pika i dërguar i Allahot sallallahu aleyhi vesellem, jetoj brenda shoqërisë e ti, nuk jetoj i izoluar. Dhe ne tani po flasim ekskluzivisht për këtë periudhën para se të kurorëzohet me profecinë, para zbritjes së Kuranit. Edhe në misionin e kaluar aludum se ishte i mbrojtur nga Allahu. Po. Pikrisht, në radhë të parë dua ta potencoj fuqishëm. I dërguari i Allahut nuk jetoi i ndar nga shoqëria. Nuk ishte i izoluar. Nuk ishte i izoluar asnjëherë. Ishte pjesë e saj. Kjo shumë e rëndësishme është, nga se dikush pretendon ose provon, thotë se për shkak se ambienti në ambientin edhe në shoqërinë ku jetojmë janë përhapur dhe janë prezente shumë punë të liga. Atëherë un po provoj me rujt besimin tim dhe po iki dhe po izolohem dikon në familjen time apo një grup po. Njerëzve izolohen prej shoqërisë. A qëndron kjo? Kjo nuk qëndron. Kjo nuk qëndron. Shambull? Nga se vetë praktika pejgamberit e sam është se ai nuk jetoi i getoizuar, nuk jetoi i izoluar, po jetoi brenda popullit e ti jetoj me popullin e ti dhe në shoqërinë e ti. Pra mund të arruajnë fen, edhe duke mos u izoluar, por duke qenë pjesë e pandashme shoqërisë. Ta shkërës tim tjetër, me një kusht, shpejt po përgjigjem, me një kusht, kushti i vetëm është që ne të provojmë të jemi urdhrus në të mirë dhe ndalus nga e keqja. Me këtë kusht, atëherë, ne e kemi të legjitimuar jetën tonë me shoqërinë tonë. Po i kthehemi asaj pikës më herët asaj pyetjes. Do të thotë e kuptuam se pejgamberi sa nuk jetoi i izoluar, pejgamberi sa u përzi me shoqërinë, ishte njëri nga populli i tij, ndërsa në periudhën para zbritjes së Kuranit, ai ishte i ruitur dhe i mbrojtur pejgamberi sa ato sa dua ti përmendi dy gjëra më rëndësi. Në fakt këto dy pyetje ja bëri Aliu radhiyallahu anhu pejgamberit. I tha Aliu një ditë pejgamberit alayhisalatu wasalam, o i dërguari i Allahut, a ke lutur apo a ke adhuruar ndonjëherë idhull? I dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam tha, asnjëherë kur në jetën time nuk kam adhuruar idhullin apo nuk ju kam lutur idhullin. Po sepse para pranimit të Islamit ajo shoqëri ishte shoqëri i lojtarëve. Ishin. Dhe gjithë ndoshta pa përjashtime ishin i lojtarë. Në çlirimin e Mekës, komplet familja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të gjithë të afërmt, mbar shoqëria ishin i lojtarë. Ata dallonin në mes vete çfarë zoti e kishin? A e kishin zotin prej gunit, a prej drunit, a e kishin zotin prej gjësendeve, madje edhe prej ushqimit? Prej ushqimit. E pyetja dytë Aliu i tha pejgamberit sa, a ke pi ndonjëherë ven? Tha nuk kam pi ven asnjëherë. Madje është interesante me këto po e përmbyllim. Patyshim. Është interesante, dy herë pejgamberi sa ka provuar me marr pjesë në ahenge të caktuara të asaj kohe. Po. Një herë kur e ka ftu një mik i tij, një shok i tij, edhe një herë tjetër, një rast tjetër nuk më kujtohet, në të dyja rastet e ka zonë gjumi pejgamberin alajhissalam dhe shiçoj kujdesin hinor. Pra kjo mund konsiderohet kujdesi i Allahut. Nuk e lejoi të jetë pjesë dukurive të ndryshme. Nuk e lejoi Allahu fuqiplot me marr pjesë pejgamberin alajhissalatu wassalam në ahenget e tilla, gjatë që kjo me të vërtetë është mjaft sfiduese për gjithë ne, e në veçanti për ne hoxhallart. Elos Allahun fuqiplot të na ndihmoj të na udhëzoj në rrugë të drejtë, të na shton udhëzimin, me të vërtetë kjo është sfidë e kohës tonë, kur ndonjëherë pa dashje, pa dashjen tonë, ndoshta edhe pa dijen tonë, gjendemi në ambiente jo fort të këndshme. Allahu na udhëzoft, neve e udhëzoft popullin e mbar. Kjo ishte shkurtimisht ajo
Pra ishte një i dërguar hoxh i cili me kujdes në Allahut ishte i ruajtur edhe nga pjesa e lujtarisë nga e cila vinte gjithë shoqëria në cilën ai jetonte dhe i përkiste asaj shoqërie, por edhe i ruajtur megjithse nuk ishte i profet deri në moshën 40 vjeçare, i ruajtur nga gjitha dukuritë negative. Kjo mund quhet padyshim kujdes. Padyshim. Ky është kujdesi i Allahut për të para profecisë. Pikërisht, pikërisht. Kjo është ajo shkurtimisht çka mund të themi në këtë emision të limituar. Si u edukua i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam, kisha me përmbyll me duke e rezumuar me një fjali, u edukua sikur se thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edbani rabbi, mua më edukoi Zoti im. E bukur kjo, hoz sigurisht kemi shumë çka për të folur për edukatën e dërguarit alajhi wasallam, të cilën ai na mësoi edhe neve. Kas për emisionin e sonte, falënderit shumë që ishi pjesë e këtij emisioni e sonte, hoz. Zoti ju shpërbleft edhe ju për konstruktivitetin tuaj. Faleminderit. Tërë të ndëruar shikues, këtu e përmbyllim emisionin e sonte deri në takimin e radhës. Selam aleikum dhe miropafshim.